Ne e zgjodhëm në Palatin e Kulturës, që në atë kohë quhej Palati Boru dhe Ramizi. Edhe fillon për zeros. Dhe më thonë nuk ishim asgjë. Mirë po mbështetja nga qeveria e Kosovës ka qenë jashtëzakonshme. Edhe atëherë unë mundesh me i kriju ato tri zyret, salën me i ngjitë të gjitha ato elemente që duhet sa është e mundur në atë kohë, në me thonë ndryqimin, polucionin, magazinin për vepra, për me i vendos veprat, kërkova mjete gjdo vjetë për me ble vepra artistike, gjdo artist që e kishtë e ekspozitën në galeri, unë ja botoja katalogën, unë, jo, po, na, them, kur nuk o mirë, themi unë, po unë këtë rasi drejtor, po vlasë, me këshillin artistik, ne i blenim, do me thonë, dy vepra, se cilit artist që kemi blenit dy vepra. Ska ndodha ja mësë mja ble, ja kemi ble me mjetet mira, me një masë, fare ishte një në ishë Jugoslavi. Pastaj, botonim katalogu në ti në tri gju, dhe me njyra, posterin. Pastaj, iftoja unë, kom pas tim program edhe artistisht Kosovar që jetoj njash Kosovës. Edhe i kom tu, kreta ta që kanë qenë, me Gjeljoshin e Karman Fanferin e Bahri Dranqollin e të tjere që kanë jetu jashtë, edhe këtu ju kemi pagu biletin aeroplanin me shku me ardhë, hotelin 7 ditë përshim e fjetje, ja kemi ble nga dy vepra, dhe kjo ka qenë dhe shka që ishin iniciativat tona, idet tona, dhe qeveria kur nuk ju e refuzonte. Pra dhe edhe unë edhe që ditëm, se kjo nuk vazhdon tash.